Inspektorët që trokasin në dyert e bizneseve janë parë gjithmonë me shqetësim për shkak të abuzimit të tyre, me qëllim që ata të mos identifikohen më si gjobaxhinj, por të bëjnë një punë të pandikuar dhe edukuese, numri inspektorëve në terren do të ulet. Trupat tona të inspektimit vuajnë nga mungesa e profesionalizmit, nga mungesa e karrierës dhe nga mungesa e një logjistike bashkohore që të përshtatet këtyre lloj inspektimeve. Jam plotësisht dakord që ne kemi shumë trupa inspektimi, 16 trupa inspektimi, dhe Shqipëria nuk ka nevojë më tepër se 6 trupa inspektimi. Trupat inspektimi duhet të jenë trupa karriere, ku çdo njeri nuk duhet të ndërrojë më që si pasojë e ndryshimeve politike të vi kry inspektor pa asnjë përvojë në inspektorat. Bizneset ndahen disa të tezës edhe disa të gjajës nga inspektor të caktuar. Kjo histori do marri fund. Përfaqësues të biznesit thonë se gjithmonë inspektorët janë përdorur nga politika për të vendosur gjoba, por nëse flasim për një formalizim të ekonomisë, sipas tyre kjo gjë duhet të ndryshojë. Inspektoratet janë thjesht një vegël e mirëfill që i kanë shërbyer qeverive të gjithë korave për të realizuar objektivat e tyre. Ne nuk kërkojmë që inspektoratet mos na vinë në kompani. Jo, më jo, duhet të vinë në kompani. Le të jenë edhe 200.000 luan. Edhe 200.000 inspektime të jenë. Por duhet të jenë inspektime ligjore dhe duhet të jenë inspektime që i shërbejnë formalizimit dhe standardit. Brenda një viti në përbiznese kryen 180.000 inspektime, por përfaqësues të qeverisë thonë se janë gati për të bërë ndryshimet e nevojshme ligjore, që ky numër të ulet dhe puna inspektorëve të jetë profesionale.